Programi Inovacionit Social Upshift for Air Quality përmbylli në Shkodër edicionin e këtij viti me shpalljen e dy projekteve fituese të prezantuara nga të rinjtë të moshës 14 deri në 24 vjeç, që pasi kanë identifikuar problematikat në territorin e tyre, kanë hartuar edhe projektin e detajuar me zgjidhjet përkatëse. E pranishme në këtë takim, Ministra e Rinisë dhe Fëmijëve Bora Muzhaçi theksoi efektet pozitive që kanë të tilla nisma tek të rinjtë. Koha kalon kaj shpejt dhe ne dal nga dal e kemi bërë gjithë Shqiprin me apshifta. Kemi përfshirë gjithë të rritë të mundshëm që të bëhet pjesë e këtyre programeve kaq të bukura. Dhe pse janë të bukura apshiftat? Se kur thua apshift, pjesa më e madhe e publikut apo ata që nuk e kam pasur eksperiencën që të përfshien dhe të angazhohen, nuk e kuptojmë pse është kaq e këndshme një aktivitet e tillë. Çfarë bëjnë të rinë për 3 ditë? E para që bëjnë, dhe për mendimin tim çfarë është më e rëndësishme, forcojnë mendimin kritik. Dhe të forcuarit mendimit kritik është një nga aftësitë që çdo fëmijë duhet ta ketë, çdo i ri duhet ta ketë, sepse të ndihmon jo vetëm për të dalë mirë në shkollë, jo vetëm për të marrë nota të mira, të ndihmon për të angazhuar në një punë më të mirë në të ardhmen, të ndihmon të jesh një qytetar më i Zotit, dhe mbi të gjitha të ndihmon të jesh dikush që kur ke një sfidë apo një problem në jetë, të mund të qasesh në një mënyrë kreative. Ne si institucion kemi filluar tashmë një nismë të re, që quhet të rinjt në komunitet, ku fokusi është pikërisht ky, se si të rinjt mund të angazhohen aktivitete vullnetare në qytetin e tyre për të dhënë impaktin e drejtë për drejtë. Shpresoj shumë që aktivitetet e tilla ti japin një impakt fantastik këtij brezi për qytetin tonë. Tretë, sidomos në aspektin e shkollës mesme, kur marrojmë këtë aktivitet, kemi mundësi me jetu dhe me punu në qytetin e shkollës. Dhe jo, si ndonë në vazhdimisht që brezi masë marrën shkollën, se më shkollën e mesme shetë për parësi i Tiranën, ose jashtë, prandaj i orë shumë, që të gjithë tritë, që punojnë, shpresojnë dhe kryesore motivohen me aktivitetet e tilla, kemi mundësi për me kriju biznes dhe start-upe në qytetin tonë. Gerard Ferhati është kryesi platformës online të votimit për qeverinë e nxënësve, një revolucion kjo në arsimin paruniversitar që mban firmën e të riut nga Shkodra. Ai shpjegoi mënyrën se si funksionon iVot.al. Apshifti ishte një shtysë shumë e madhe që më bëri të vazhdoj të punoj me iVot, të përmirësoj sistemin dhe të shtoj features sa të reja. Por çfarë është iVot? iVot është platforma e parë dhe e vetme në Shqipëri që sjell revolucion në mënyrën e votimit në institucione arsimore dhe jo vetëm. iVoti është projektuar dhe ndërtuar duke përdorur teknologjinë më të fundit. Me iVot, çdo votues pajiset me një emër përdoruesi dhe një fe kalim unik. Votimi kryhet tërësisht online, duke shmangur kështu të gjitha kostot e votimit. Vota është e sigurt, pasi ne përdorim teknologji të avancuar të enkriptimit në iVot, dhe ashtu ju nuk keni pse të shqetësoni për sigurinë dhe privatësinë e votës tuaj. Ajo çfarë iVot.al ofron është përvojë e sigurt dhe pa probleme të votimit në internet për të gjithësi. Gjithashtu, iVot ofron opsione votimit e personalizueshme për të përgjigjur kërkesa unike të çdo shkolle apo organizate. Gjithashtu, me iVot ne kemi rezultatin në kohë reale, menaxhim të zgjedhjeve më shpejt, verifikim automatik të votës, gjithashtu dhe shërbimin teknik për çdo shkollë që përdor platformën iVot. Ashtu siç po digitalizohet çdo gjë në jetën tonë, është koha që edhe rinia të bëjë të mundur kalimin nga epoka e votimit klasik në atë digjitale. Janë disa ministrisi dhe partnerët ndërkombëtar që mbështesin këtë program që synon të nxjisë mendimin inovativ dhe krijues tek rinia që të kuptojë sfidat me cilat përballet dhe t'i ndihmojë të hartojë zgjidhje inovative në formën e një produkti apo shërbimi. Projektet fituese nga Shkodra ishin ai për grupin Naturalistët, të cilët prezantuan projektin për lehtësimin e përdorimit të biçikletës dhe uljen e qarkullimit me automjete në aksin Shirok-Zogaj, si dhe skuadra Powerpuff me gamifying, ku në përmjet zgjedhjes në formë loje fuqizojnë të rinë dhe informojnë mbi qëndrueshmërinë urbane.